të paktën një herë në jetë na qëllon të gjithëve që të flasim përpara një publiku. Shumë prej nesh na kapin emocione dhe na fillojnë të dridhërat edhe kur jemi përgatitur për një kohë të gjatë. Ka të tjerë pastaj që skena dhe njerëzit përballë nuk I bëjnë asnjë lloj përshtypje. Të folurit në publik është art më vete. Shumë njerëz e përdorin atë si armën e tyre më të fortë për të influencuar tek të tjerët. Tashmë një mundësi shumë e mirë vjen edhe për të rinjtë shqiptarë që kanë talent në krijimtari të folur në publik dhe interpretim. Usup Talks është një platformë ideuar nga Unioni I Studentëve të Universiteteve të Pavarura dhe zhvillon një ide të punuarit në mënyrë individuale, ku secili pjesëmarrës është I lirë të ndërthurë këndvështrimet dhe konceptet e tij. Disa studime kanë dalë në përfundimin se shpeshherë folura mund të jetë më e rëndësishme në suksesin e një pune sesa aftësi teknike, pasi është një mënyrë shumë e mirë për të reklamuar veten dhe atë çfarë ti ke bërë. Zero 97 minuta është ora. Edhe çfarë do të thuash më? Jo, po ta kujtoj. Ah, okay. I prezantoj më një herë ftuarin që të kuptojmë se çfarë është kjo platformë e fjalimit publik. Është Sara Gorovelli nga Departamenti I Çështjeve Juridike. Shumë të strukturuar që keni urime. Po, shumë mirë. Dhe Son Froku, drejtor ekzekutiv I USU, pra I Unionit të Studentëve të Universiteteve të Pavarura. Drejtor ekzekutiv, ë? Si është të jesh drejtor ekzekutiv amance? Kam një jetë që e ndorroj. Kam 17 vjet pune, nuk u bëra një herë drejtoresh. As ekzekutiv fare madje. Po fare. Si është? Të qenërit të drejtor ekzekutiv, ju e dini që shumë e thjesht, shkoni të bëni një aplikim edhe mbaron e gjitha. Jo, kjo është aspekti legal. Po pra problemi është ata miratojnë aplikimin. Pastaj që të jesh legjitim, drejtori ekzekutiv duhet bësh ca punë. Ka të ardhmë djali, pas disa vjetësh do ta intervistojmë si deputet, ja këtu do jemi. I sigurt. Faleminderit. Tani USUP e thon në akronim domethën. Është një organizatë apo jo? Them tandaj, ta themi, domethënë Unioni I Universiteteve se duket sepse USUP, duke qenë se ne bëjmë edhe kuzhinë. Duket sikur SUP. Do si çështje SUP. Okej. Okay. Po më. Tani Unioni është organizatë, është organizatë jo fitimprurëse. Dhe me që kam kuptuar, ju jeni frumzuar nga e famshmja TEDx, apo I famshmi TEDx. Që në fakt edhe ende në Shqipëri nuk njihet aq sa duhet. Janë bërë disa tentativa për të bërë TEDx dhe ka bërë shtypjen edhe në Shqipëri, por nuk e ka atë famën që ka ndërkombëtarisht. Pse për të marrë me fjalimin publik? Pse që ka e nevojshme sipas mendimit tuaj që njerëzit të mësojnë fjalim publik, që të dinë të flasin në publik? Gjelim hierarkinë. Si fitoni, jo. Jetë se përsa ka, unë. Zagonisht të punë kam, unë ju këtë nga të fëllë gjithë kohës. Është ladies first, po? Po jo. Me qënë se ne i kemi ndarë paka shumë me njëri tjetërin, se qëfar do flasim edhe për qëfar do flasim. Oke, sush. Po e së qaroj unë këtë pjesën e USUP Talks, që t'jemi qartë. USUP është emri organizatës, USUP Talks është emri I projektit që ne kemi aktualisht. A shumë e vërtet që inspirimin ne kemi marrë nga TED Talks. TED Talks është një format në cilin njerëz të famshëm marrë një fjalim, një kauzë personale, tjere tjere, dhe ju atë tregojnë audiencës për një loj frymëzimit. Okay. Ndryshe nga kjo, USUP Talks ka menduar që ta fokusoj gjithë përqendrimin e fjalimeve publike tek të rinjtë e zakonshëm, shumë rëndësishme kjo. Pra jo njerëz të famshëm? Jo njerëz të famshëm. Nga mosha 16 deri në moshën 29 vjeçare. Ky është kriteri vetëm që USUP Talks nuk ka as kriter shkolle, as kriter aftësie, as kriter njohurie, as kriter race, moshe, etjere, etjere. Okay. Po, ka dhe një kriter tjetër, që të jetë Shqip folës. Dekord. Shqip folës nuk e kufizon në kompësi dhe as në shtetësi. Shqip folës në kemi edhe Amerikanë, etjere, etjere. Për këtë mënyrë mund të përfshini edhe shqiptarët të Kosovës, të Malit të Zi, të Malit të Zi, të Preshevës. Atë kemi fokusin në gjitha portalet që nemi munduar të ndikojmë, janë më të ebër portalet jashtë teritorit shqiptar, që të thithim dhe kemi aplikime po nga Presheva, kemi aplikime nga Mitrovica, kemi aplikime nga Gostibari, kemi aplikime nga Tetova, kemi aplikime nga Ulqini, kështu që kam përshtypjen që ka bërë një grumbullim të shqiptarëve në gjitha trojet. Okay. Pa kufi shtetëror. Tani të rinjt vinë dhe aplikojnë. Vinë dhe aplikojnë? Të rinjt aplikojnë online. Ah, online. Pra po themi regjistrojnë një video
Po, të një fjalimi të tyre. Malini vetëm 1 minutë gjatë okay. Tjetër. Që ta sqaroj gjithë gjithë. Super politikan i përgatitur. Të betohem. Dhe po e shoh edhe po e ndjej pak sa edhe Crown nga do të shkoj se jam pak shumë parashikues. Besom. Besom. Dakor, do ta them në fund nga Crown nga do shkosh. Ta them. Atëherë, gjithë të rinjtë në fazën e parë kanë fazën e aplikimeve. Tek faza e aplikimeve online nuk ka përzgjedhje. Çdo i ri do kontaktohet nga ne në momentin që do mbarojnë aplikimet, që është data 30 mars, dhe do thërriten një nga një individualisht. Okay. Do japim pikat mbi cilat ato do ndërtojnë fjalimin, sepse fjalimin nuk mund ta bëjnë të thjesht dhe pa njohuri të strukturës së fjalimit, sepse ai fjalim do t'i qëndroj kohë, sepse duhet i regjistruar, do jetë në YouTube, do ta shohin brezat nesër pas nesër, dhe sigurisht kush e ka bërë usupi. Kështu që fjalimi duhet i strukturuar në bazë të rregullave akademike që ka një fjalim publik. Dakor. Temën e kemi përcaktuar ne, dhe janë tre koncepte themelore, një lloj triniteti e kemi quajtur ne, midis mjerimit, arsimit dhe kreativitetit. Dakor. Këto janë tre konceptet në cilin do të ndërtoj fjalimin çdo individ që ka aplikuar. Ne do t'i kontaktojmë gjithë secilin individualisht, do mundohemi që t'i përgatisim një fjalim sa më të mirë dhe do t'i regjistrojmë në një studio filmike. Fjalimin e përgatisni ju, jo ata? Ata përgatisin fjalimin. Okay. Ne do t'i ndihmojmë që t'i jetë strukturuar dhe dalë sa më mirë. Po, e kuptova, dakor. Videoja nuk do zgjas më tepër se 7 minuta. Mund të jetë më pak, është e drejtë atyre, zgjedhje personale. Pastaj, këto videot do publikohen në tre rrjetet tona sociale, që është Instagrami, YouTube-i edhe Facebook-u. Për zgjedhja në fazën e parë, do jetë midis mbledhjes matematikore të komponentëve të Instagramit, Facebook-ut edhe Instagramit. Pra, sa është përqyer në rrjetet sociale? Sa është... Bravo. Tek Facebook-u kemi menduar të përllogarisim. Sa like ka, sa views ka si video, sa share dhe sa comment. Dakor. Tek Instagrami kemi views dhe comment. Jo, mos kalu ka ishte, nuk e kemi aq kon dispozicion, që ti e zërrojmë të gjitha gjërat që kemi. Pastaj faza tjetër, pasi të mbyllet faza e publikimit, që të publikohen gjitha videot, faza tjetër do jenë 10 më të klikuarit, do kalojnë në fazën finale. Tek faza finale, ne kemi menduar të zgjedhim një nga sheshet më kryesore të Tiranës, dakord, që të bëhet tipike formati i TED Talks. Do ketë një podium në mes, rrotull do ketë audiencë, që do vinë nga gjithë Shqipëria, nga universitete, gjimnaze, etjere, etjere, dhe kush është... Fix takim politik. Nuk ka si lidhë. Se përshka. Pastaj aty, të gjithë të rinjtë që kanë kaluar në fazën finale, do kenë mundësinë të performojnë live, për balë një urije minimalisht prej 10 personave. Personat mund t'jenë nga fusha medjes, mund t'jenë nga fusha e teatrit, e politikës, e shoqërisë civile, pra njerëz të cilët moralisht janë pa korruptushëm. Politikanët, i ke futur politikanët dhe pretendon këtë? Po, edhe ata ti je i sigurt Alban, ti je i sigurt që edhe politikanët, pavarësisht po pse po ti të korruptushëm çfarë do duan që nesër pas nesër të kenë politikanë të mirë. Po jo pse po ti të korruptushëm çfarë problemi ka se japin lekë ta njerëzit e marrin. A mendon që mund të dikush që të ndërhyjë dhe të tentojë të marrë çmimin? Më fal pse sa do i çmimi? Bëhet fjalë për një shumë të madhe parash. Do të dilja. Domethënë këta njerëz të cilët jo ta riformatoj pyetjen e ta bëjmë pak më konkrete. Personat të rinj të cilët marrin pjesë dhe le ta quajmë shkojnë në fazën përfundimtare dhe mos gabofsh ajo e keni fituesit i keni me tre shkallë, të vendi 3, vendi 2, vendi 1. Si që anë një kompeticion përgjithsisht edhe në olimpiada kështu ndodh. Çfarë fitohet aty? Çfarë fiton një personi i cili del në vend të tretë, në vend 2, vend 1? Big question, kjo është pyetja e madhe. Jo, kjo është pyetja një milion dollarësh. E para, duke qenë se ne vetë jemi organizatë jo fitimprurëse. Edhe gjithë këtë që po e bëjmë, nuk po e bëjmë për një vlerë monetare. Okej. Që do të thotë, personat të cilët do aplikojnë dhe do bëhen pjesë e këtij kompeticioni, nuk do kenë vetëm përfitime materiale. Do kenë edhe përfitime materiale, po përfitimi më i madh do jetë post material. Që do të thotë, do kenë mundësi që të japin një mesazh, mënyrën se si e japin atë mesazh, dhe mbi të gjitha tregojnë që dinë të flasin në publik. Dhe gjitha grupet e interesit pastaj, që aderojnë Shqipëri, që personat të cilët kanë folur, ju intereson, mund të bëhen pjesë. Ne dim shumë mirë që nga kompeticione, reality show, pastaj kanë ndjekur shkallët e karrierës në për media.
Po, vërtet. Kështu që edhe kjo është një mundësi. Është një mundësi tjetër që këto persona të cilët do bëhen pjesë e finales të merren edhe të rekrutohen nga artistët për teatr, sepse do kenë mundësi të shfaqin veten e tyre në krijimtari dhe në interpretim shumë e rëndësishme. Më rroft mua që bëj 4 vjet shkollë. Po. Jam aktor për profesion. Dhe njëri aty bën fjalimin edhe fap bëhet aktor. Jo, dakord, e kuptoj që mundësit, pra, që dikush nga ata që spikat dhe bën fjalimin më të mirë dhe ka aftësit më të mira, për të kapur, për të përthithur, qoftë nga media, apo nga, domethënë nga aktorët, apo komunitetet të tjera, qoftë edhe nga një kompani private që kërkon një njëri që të flasi mirë, janë. Por unë jam kurioze nga se frymëzohen të rinjt, domethënë kuptimin, po pastaj ja di të flas mirë në publik, edhe pastaj kjo sti për të ngrënë, për të paktën në një kuptim afatshkurtër, në një kuptim afatshkurtër, se njeriu shkon punon që të marrë ato dy para dhe të jetojë edhe të përmirësojë jetën e tij. Domethënë, pse duhet që një i ri, një 17 vjeçar, më fal, 19, sa ishte 19? 16 deri 29. Po, deri 29. Aq më tepër një që ka mbaruar fakultetin, se këta të rinj që janë 16, 17 janë çik akoma, ëndrojnë shumë. Po një mbi 25 vjeçar kam përshtypjen, pse? Pse duhet vi? Domethënë, kush është motivimi si që i nxisni ju? Apo që kanë ata, mund na e thoni të dyja palëve, domethënë. Po, Sara. Atëherë, e para është ata të zbulojnë veten. Gjithsecili prej të rinjve në Shqipëri dim se sa të kufizuar janë mundësitë që ata të tregojnë veten. Dhe realisht kjo është duhet të kundërshtoj. Sot në krahasim të paktën me kur ishim neve adoleshentë dhe të rinj, mundësitë për ta treguar veten, duke filluar që nga rrjetet sociale, janë të llahtarshme. Dakor, të llahtarshme, domthonë krahasim edhe sot edhe mundësitë edhe për të dalë në media. Nëse ju do kishit këtë organizat 10 vjet më përpara, më besoni që do kishit shumë të vështirë të ftoheshit nëpër emisione. Kishte shumë pak media, shumë pak emisione. Sot e keni mundësinë edhe kam përshtypjen keni qenë edhe në ekranet të tjera. E kemi mundësinë. Pa të ndërprer Sara, sepse nuk duhet ta anashkaloj këtë pjesë. Ma pëlqen te bash. Më duhet ju falenderoj sinqerisht ju si emision, sepse e thate shumë lehtë. Jeni të vetmit që na keni kthyer përgjigje. Ne na u duk interesante për të folur si temë. Pra dukesh ka. Po unë kam përshtypjen ju kam parë. Nuk çon kaq e lehtë. Jo, e lehtë në sensin sot ka më shumë llojshmëri mediash, shumë llojshmëri emisionesh dhe mundësia për të shfaqur dhe për të folur të jepet. Pastaj sa i Zoti dhe sa të Zoti jeni ta shfrytëzoni, pra zakonisht ndodh kështu që kur një temë është interesante dhe të ftuarit janë interesant, më beso, nëse çdo gjë shkon mirë dhe ju jeni interesant, pas disa orësh apo nesër pas nesër, dikush tjetër do t'ju bjerë telefoni dhe do t'ju ftojë. Sapo e the nëse jeni. Prandaj dum t'i sjellim ato të rinj që të aplikojnë tek kjo platformë, që ne ta marrim vesh ato janë. Se nëse ne nuk e marrim vesh ato janë, nuk i thret askush. Dakord, ta lëm Sarën. Pse është frymëzuese për të rinj? Është frymëzuese sepse ata vërtet të rinj të marrim një shembull. Un kam qenë vet, jam studente viti 3, tani për pak dhe mbyll diplomohem. Në momentin që kam qenë në gjimnaz dhe në periudhën që duhet të kaloja në universitet, e shikoja veten produktive, doja të bëja diçka. Por që realisht nuk e shikoja veten diku vërtet me baza dhe që vërtet un atë kreativitetin tim ta shfaqja, ta shpalosja diku dhe vërtet të inspiroja brezat ndoshta më të vëqël se sa unë. Okay. Dhe realisht e gjithë kjo që ne po bëjmë, organizimi që ne po bëjmë është shumë me baza, sepse vërtet krimtaria është thelbi, është ajo që të gjithë nuk e di. Jo, kam përshtypjen. Një mënyrë për të shfaqur veten dhe për të gjetur veten. Okej, kuptoj. Do të thotë, çu ka qenë për ty, një mënyrë për të gjetur veten dhe për të zbuluar pasionet e tua, talentin tënd dhe çfarë mund të bësh. Dhe për të shfaqur dhe për të bërë. Jo, bravo, sepse unë doja të ndalesha pak te kjo tani, më lejoni pak të bëj pak avokatin e djallit, sa herë thash të pak për ta bërë shumë. Avokatin e djallit. Jo, më pëlqen kjo gjë. Tani njeriu kur merr një iniciativë, dhe kam drejtorin ekzekutiv tashmë. Se ai e ban barën mbi shpatulla. Kur merr një iniciativë, sigurisht jetojmë në ditë pragmatiste, në ditë praktike, ku gjithë secili dëshiron të bëjë diçka për të marrë diçka një feedback, për të marrë diçka mbrapsht, ju çfarë përfitoni nga kjo nismë? Kush ju mbështet? A keni financa? Dhe pyetja për 1 milion dollarësh është pikërisht kjo. Kush ju mbështet dhe si ja dilni? Eksaktë.
Unë ju falenderova edhe më parë, po ju falenderoj. Jo, mos ta falenderova. Po ju falenderoj. Se mërziten publiku duke me falënderime. Shiko, ne kemi bërë një postim temash. Publiku të mërzitet. Ta shpjegoj pak sa për ta nisur ato që thaj faleminderit që na keni ftuar. Ne realisht na u duk interesante dhe kemi bërë një postim temash. Po nuk është kjo një mbështetje. A nuk është kjo një mbështetje e para? Po. Pastaj kur thoni përfiton diçka, automatikisht edhe ju, edhe publiku, jam shumë i sigurt për këtë, ju shkon mendja automatikisht në vlerat monetare dhe materiale. Eksakt. Përgjithsisht ky është fitimi i parë që mendohet. Falënderi, është pyetja shqiptare, sa ke rrogun? Drejtor pa rrogë. Drejtor. E kuptova. Ja ku zgjit. Domethënë nuk keni përfitime jo fare. Ne nuk kemi përfitime monetare si organizat. Ajo që ne mundohemi ta bëjmë jetën post materiale me vlera materiale, pra që të marrim ca lekë dhe t'i kthejmë në një dobi për të rinjt, është vetëm nëse mund ta quajmë në atë gjuhën popullore clearingu. Po. Ç'do të thotë? Nëse ne na duhet të sigurojmë një infrastrukturë për cilë të rinjt nga Macedonia, do mundohemi që të kontaktojmë disa kompani ose media, nuk e di që të na mundsojnë këtë rrugën. Dakord. Nëse neve do na duhet një sallë për të bërë një mbledhje, do shkojmë të kontaktojmë një universitet. Okay. Nëse neve do na duhet një çmim, do shkojmë të kontaktojmë një kompani. Dakord. S'mund të bëni fundraising, pra që të mblidhni fonde ose të kërkoni financime, donacione, se normalisht organizatat jo fitimprurse kanë mundësin që të kërkojnë, kështu bajnë me donacione. Koncepti fundraising në fakt nuk vlen për organizatat. Organizatat mund të kërkojnë donacione me projekte të qarta, ne sapo kemi aplikuar për një projekt në fakt. Okay. Dhe projekti duhet jetë i mirë përcaktuar dhe survejohet nga personat të cilët janë donator patjetër, patjetër, me rregulla të qarta. Kështu që një nga projektet që ne kemi aktualisht, të cilën po aplikojmë në disa organizata dhe njësi si të thosh jo shtetërore tonat, është informimi i maturantëve nëpër rrethe për formulën e përzgjedhjes së arsimit të lartë për të kaluar domethënë nga matura në universitet. Kemi vënë re të paktën nga disa anketime shumë thjeshta që kemi bërë ne, nëpërmjet një debati, janë të pa informuar. Po. Se asa vjen në diskutim këtë. Nuk ja kanë iden, po dhe po e them me plot gojë. Nuk ja kanë iden as pak se si është formula e përzgjedhjes nga matura në universitet. Në universitet. Dhe më besoni që kjo është shumë e tmerrshme. Po shumë e komplikuar. Po, sidomos për ata që janë maturantë edhe ose që nesër do jenë maturantë. Nëse çfarë do bëjnë, çfarë duhet, çfarë zgjedhësh ata duhet bëjnë për në universitet. Unioni juaj, prapë të bëj një pyetje kështu. Patjetër, patjetër. Ata bebrir. Unioni që ju keni krijuar sigurisht është një union i cili përmbledh universitete të pavarura, që unë dua ta sqaroj pak sa që do të thonë universitetet pavarura, por që përmbledh në vetvete shtetëror dhe privat? Po, nëse më jep leje Sara. Po pse? Po tregohet thjesht gjendim. Okej. Po? Atëherë. Ti vjen nga universitet privat apo shtetëror? Privat. Privat. Okej. Se kjo është shumë interesante. Sara është duke përfunduar, po ti e ke përfunduar apo jo? Master. Një master dhe po diplomohem. Okej. Thjesht sa përkundërpesht asaj që tha Albani. Po. Për koincidencë dhe për mundësi mediatike, një nga kolegët tona nuk është këtu, që është nga Universiteti Bujqësor, i cili është shtetëror, publik. Atëherë, duke u bazuar tek ligji i riarsimit të lartë, që është 80/2015, ajo është e quajtura e madhe reformë, universitetet nuk ndahen më me statusin publik-privat. Ndahen nga statusi universitetet shqiptare dhe me financim publik dhe jo publik. Që të jemi të qartë. Që do të thotë struktura universitetit është e pavarur nga shteti një. Qoftë me financim publik apo qoftë edhe me financim privat. Kështu që duke u bazuar dhe duke qenë avangardë edhe me ligjet e vendit, shumë e rëndësishme, sepse ne nuk jemi anarkist, nuk do të thotë që jemi konformist. Studentët në fakt mund të jenë anarkist, po ka një gjë të bukur që ka jeta studentore është që të jesh edhe anarkist, edhe të dalësh kundërshtosh. Nuk mund të jemi konformist, jo anarkist, po jo konformist, duhet gjejmë një rrugë. Lëvizjet më të mëdha në këtë botë i kanë bërë studentët, po gjithsesi, duhet besoj po të shkosh prapa në histori, jo shumë larg, po edhe tek pavarësia e Kosovës, lëvizjet më të mëdha i kanë bërë studentët. Dhe pyetja ime radhës ishte pikërisht me këtë, që e para është politika aspirata e atyre që vinë ose asaj çfarë ju në fund apo në thelb doni të mësoni. Pra, okay, fjalimi i mirë publik, po pastaj ja un jam një njeri që bëj, kam një fjalim, domethënë ditë të mbaj një fjalim të mirë publik edhe ditë sillem publik. Është aspirata politika, pra për ti le të themi një lloj trampoline që këta njerëz, këta të rinë nesër pas nesër të jenë politikanët e së ardhmes.
Sigurisht, po, sa. E shë vetën... Jo do mos dëshmërisht. Jo do mos dëshmërisht, sepse, si që tham, të gjitha ty mund shprejnë talentin e tyre, mund të rekrutojnë edhe nga shumë... Po, edhe kompani. Edhe kompani, po, edhe si që tham, mund të bëhet edhe aktor. Pra, është i lirë të shfaqet qarë ati kuaj... Dakor, pata që vinë, të rinë që vinë, shumica atyre që vinë, qëfar thonë? E kanë aspirat politikën? Beso që politikanët nëse shohin një folës të mirë publik, ta themi këshu shqiptarë që ju shko goja lëngë që ta marrin për veta. Kjo nuk është të thënë, jo, kjo nuk është të thënë. Më beso, sepse ju sa po folit për ndryshimet më dha në botë që i kanë bërë studentet. Unë do thoja që ndryshimet më të më dha në botë, përvec janë bërë nga levizit studentore, janë bërë dhe nga folës të mirë. Pa tjetër. Absolutisht. Martin Luther King, në gjitha ishte një folës i mirë. Pa tjetër. Po, një sekundë lutem, se foli pak për universitetet edhe... Tani, ju vini normalisht nga një universitet privat, kjo nuk ka rëndësi më, dhe më, duke që se jeni një union, ju i përfshini të gjithë. Një nga... Balancë, jo, dakord, jo, një nga momentet më kritike të paktën që kur është bërë reforma, se ju thashtë, ju thatë që, dhe më thënë, nuk jemi anarkist, po një nga momentet më kritike, unë nuk e di se sa e kanë këtë shqetësim studentët me cilët flisni juve, janë tarifat për shumë, është edhe protestuar për tarifat e arsimit të lartë. Dhe një nga problemet është që në fakt as Ministri Arsimit dhe as institucionet e tjera nuk i kanë dhënë shumë mundësi studentëve të flasin lidhur me këto. Dhe ka shumë student që nuk kanë të hanë, jo më të paguajnë ato tarifa. Më thënë, e keni ju si aspirat që në i farë mënyrë edhe të përfajsoni edhe të drejtat e studentëve? Ta keni mundësin që, me që ju është dhënë edhe vizibilitet, të keni mundësin që edhe të angrini zërin për ato që duhet të ngritur zërja, se në base ju personalisht mund të përbaloni, po ka të tjerë që nuk i përbalojnë do të tarifat. Exakt, është shumë e vërtet kjo. Më lërë të them vetëm një histori personale, sepse historit personale nuk është mirë që cilën si shëmbuj për qënë determinist, por ama gjithse cili mund gjej vetën e ti. Unë personalisht, kur kam njësur fakultetin, e kam njësur në universitet privat, sepse kisha mbledhur mëndjen që të shkoja në një dek në cilën nuk e gjeja në shtetë. Dhe kam paguar vitin e parë për të mos paguar më asë një vit tjetër, sepse kam fituar bursën e ekselencës. Kjo ishte një mënyrë që unë të mos e paguaj universitetin duke mos punuar. A përfaqësojmë ne studentët të cilët nuk kanë mundësi financiare. Studentët të cilët nuk kanë mundësi financiare për të paguar shkollën dhe janë të aftë ta bëjnë, sigurisht që ne i ndjekim dhe i mbështesim në çdo hap të mundshëm ligjor që ato shkollën e tyre ta bëjnë. Por, a mundemi ne që të promovojmë një lloj parazitizmi të rinjve, kur? Jo, po flasim për parazitizm. Për shumull, ju mund t'i ofroni mundësin, unë nuk e di për shumull, ju thatë që temat i keni ndarë për fjalimet që do mbahen, edhe në finale. Nëse vinë student, edhe një nga temat që zjedhin, është pikrisht kjo. Pa mundësia për të studiuar, ndërko që nuk kanë mundësi ekonomike. Tarifat e larta, shteti shurdhët, që nuk i dëgjon, që nuk ullet me ta, etjere, edhe institucionet, ndërko që ata vazhdojnë protestojnë. Do e mpengoni një fjalim të tjilë? Sa po bëre një super thirje për një super fjalim. Po, unë shpresoj të kjetë tjilë. Kështu që njerëzit kanë mundësi që të ndikojnë në përmjet fjalës. Ne po ju japim mundësin që të thonë atë fjalë. Dhe janë të mirë pritur, ne nuk e kemi kufizuar në asë dhe një aspekt këndvështrimin të cilët të rinjë të do të kapin temën. Dhe mirë që preke si temë, tek fitusit që do jetë të 10-ja finaliste, ne kemi diskutuar edhe me disa nga universitetet në Shqipëri, të cilat do japin bursa për ata student ose nxënës ose të rinj që mendojnë ata që e meritojnë për ta marrë nga mënyra se si ata do shfaqen në publik. Interesant. Tani, do bëja atë parashikimin tim që thash në fillim? Po, nga anon, aman. Është i djathtë. Është i djathtë. Është i djathtë dhe ka gjestikulacionet e Bashës. Paksa, dediku. Gjithsesi, jo. Pa fe mund, beso mua e ledzoj pjesën e body language. Unë s'po komentoj për momentet. Dhe është, dhe e bugura është që, ke për shumë ishë ke ardhur ti, bashkë me vajzën sigurisht, nuk e sjell t'i këtë tjetër, sepse është shëmbull për speeching, për t'folur, është një shëmbull për t'u ndjekur, sepse është impresionuas. Shpresoj që t'jetë shëmbull edhe për t'bërë një politik ndryshe, pa dalë në emra përveçëm, të përveçëm, politika deri në këto momente me që ju i përqeni termat anglisht saks, dhe më thënë, deri në këto momente politika. Kështu që keni mundësin nëse do bëni, jo thjesht njërës që mbajnë fjalimet të mira, po në basë njërës që të bëjnë politik të mirë nesë pas nesër. S'të pëlqeu parashikimi ima? Apo të pëlqeu? Apo s'ka lidhja? Jo se nuk më pëlqeu, po kërthu i djathtë. Dhe është temë shumë i qarë, normal.
po bën një paradoks. Ti ke prirje apo jo? Ke prirje, domethënë, në prirjet e tua në anon djathas apo majtas kanë një gjë të keqe. Besoj ke fjalën për prirje politike. Prirje politike natyrisht. Pjesa personale nuk më intereson fare. Sigurisht. Djatha, dallon, un dallon nga jam. Po lëre ta thot, lëre ta thot. Jo, po të bëj kështu pak. Duhet të sqaroj diçka. Ka një problem. Gjithmonë paktën kur na pyesin neve të cilët dalim nga bankat e shkollës dhe nga akademia e djathta apo i majt, ne automatikisht na vjen në mendje e djathta dhe e majta në konceptin filozofik të fjalës. Kështu që nëse ne do themi e djathta dhe e majta në Shqipëri, duke i njësuar ato me partitë politike, më besoni që nuk po themi asgjë. Jo, normal, se janë shumë ndryshe. Domethënë, djatha është bërë si e majta me konceptin në bazë, po themi, me ato që... Më besot që nuk kanë as edhe një lidhje me ideologjitë. Po, po, jo, e dim, e shohim, kemi 27 vjetë që po e shohim, domethënë. Kështu që përjerjet e mia politike, me qënë se ju po pysni, nuk është ky... Unë po pysni, se e përsa i targetin, se kjo së të da mbaj për si për... Nuk është ky momenti për cilin ne kemi ardhur me folë, pra nuk jam unë fokus. Politikan, i midfield. Por, përjerjet e mia politike, gjithmonë do jenë dhe kanë për të qënë për një mundësi për të rinjtë dhe për njerëzit të cilët duan të aktivizohen dhe të punojnë mbi të gjitha. Okej. Mirë, atëherë, absolutisht, që po për të bërë një rezume, kjo është një nismë shumë interesante, ju mund të kontaktoni me USUP, quhet shkurt, po e them. Ta bëjmë një thirrje të vogël. Patjetër. Pa përmendur ndonjë kompani tjetër. Jo, nuk kemi asnjë kompani. Kam përgatitur përpara. I ftojmë gjithë të rinjt, nga mosha 16 deri në moshën 29 vjeçare, të futen tek faqja jon e Facebookut USUP, Unioni i Studentëve të Universiteteve të Pavarura, të lexojnë rregullat e USUP Talks dhe të aplikojnë tek linku që ne kemi afishuar aty poshtë. Më besoni që kjo është një mundësi për të gjithë ju. Unë personalisht kam ardhur nga debatet universitare dhe e kam të mirë menduar faktin që të rinjt janë në heshtje. Hugo i thotë, ndërkohë që në qendër qeverisin mediokrat, në periferi vdesin gjenit. Okej. Okay. Kështu që mos i lëm gjenit të vdesin, po të ngrenë zërin. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi që u kishim. Faleminderit, suksese.